Mas efetivo, não sei, é com prazo, se sabes. Me dói na pele. Pá, minha vida. Mínimo. Eu também, eu enchi em da passar dinheiro para o autobuset. Pá. Eu não tenho 100 dólares. Isha në Malore, kur ishim në qendër të pothuajse të Krujës, doli ty një, dy sekonda, u ngrit shoferi, doli prifti par për jashta, gruaja tha, vini për jashta, tha se doli ty, me dhe zhjum tërm, u këthëm, filluam dalim gjithë për jashta, u për punë dy sekonda, tre sekonda, tha si zjari. Ishi një zjari mafë, me zi evituam që kaluam pasaj, tha si shumë, e fundit që doli i vishtë të vajza me gjithë kunatin e madho, të tjerë do nga gjamat pasaj, nga gjithë thujet gjamat. Kush i thujet gjamat? Fati që ndodhi i dikush aty, po me spart ishte, me kosor ishte, nuk e di, po kosorin pas i kosorin që ishte një qytetar të nga Kruja. A i ishte fati mas që ndodhi dhe a i me atë ndorë, se të mos në të gjithë mund të ishin shumë viktima. Juve shfarë decepcioni kishtë apo buzit? Do venim për në ulqin, një. Do venim për në ulqin, një. Tek do kalonim këtu në kada, pas e në kada në Shkodrë, do gdhjeshim atje dhe nëse do venim në ulqin e do kërë. E sa veta ishë në autobus? 30 veta, me ishë shoferin 31. Më shumë gra, po... Gra. Bura më shumë pak ishën. 4-5 bura shumë me gjithë për 3-6 veta, në dishim. Tja të ishin gra. E pjesë me madhe të moshuara. A ty në autobus gjeni një vdekur në vend? Po. E si kjo e? E pash vetëm e sytemi. Si kjo e? Mund tjetë, 90% mund tjetë ajo Violeta Gjika. 90%. Jo, ato pasha djetë, se dili atjetë. A o ndimua nga qytetarët e kërës? Po, shumë. A i ishte ndima me madhe, ishte a i me spatën atje, këtë mos kishtë ndodhur a i, val a i mund ishim shumë viktima. Njërë, edhe armës, rogë armës, janë ishte fatë. Patë shumë të plagosët e të... Po, të plagosët do të shumë, në sende me lakuri bilet për luar edhe shumë pa roba bilet, po... I morën i ndimuan atyve ambulanza dhe ato i qonë në spitali dhe këto. Edhe sa... Sa të tu është edhe fati ndoshta. Ju vetë nga jeni edhe se i keni emri? Ne jemi Dojnjat, nga Vlora. Emri? Aleksandra Belbaka. Aleksandra Belbaka.